Mirë se erdhët në këndin ton të gatimit, zonja Vjollca, mirëmëngjesi. Dhe sezon të mbar këtu në këndin që të përfaqëson ty. Faleminderit, unë të uroj për pjesën tënde, urojmë gjithë anëlisat, mirë se erdhët në emisionin ton. Si që dini, ne këtu gatuajmë si në shtëpi. Harrojmë që jemi në televizion ndonjëherë, do të na falni nëse bëjmë një lapsus të vogël, por gatuajmë shpejt, shishëm dhe me një kosto shumë të lëverdishme. Kjo është motoja edhe e këtij sezoni, apo jo? Po, unë mendova, sigurisht, me që do fillojmë sezonin sot, mendova që ta fillojmë me mbëlsirë, se për ne, kaloi një vit, filloi një tjetër, në një farë mënyrë është fest. Po, po, edhe je pak supersticioze, ti zonja. Unë jam shumë supersticioze dhe do të hajmë çik më tepër kohë mbëlsira dhe mendova që të cilim një recetë të shkurtër. Do të cilim kërpudha me kuskus dhe speca të shoqëruara me kos, jo me hudra, me kastravec, po me një ranexhik që jep freski. Kjo lloj recete mund të përgatitet në dy mënyra. Mund t'i skuqim, t'i kaurdisim pak specat me susamin, po dhe me kërpudha të prera feta-feta, dhe mund ta mbushim me garuzhë. Për ta prur në mënyrë më të shëndetshme, unë kam vendosur t'i sjell vetëm të kaluara në furrë, për arsye se kërpudha mund të konsumohet dhe e freskët ashtu siç është. Në për sallata të ndryshme, speci gjithashtu mund të konsumohet i freskët, kosi e vaj gjithashtu, vetëm kuskusi që do të kaloj për një 5 minutë në ujë të valuar. Masa është raporti 1:1, nëse ne kemi këtë masë me kuskus, po kaq masë do të hedhim ose lëng pule, ose lëng mishi, ose nëse do të gatuajmë në mënyrë vegetariane, për ata që nuk e pëlqejnë ashtu, mund ta bëjmë thjesht me ujë të nxehtë. Po. Do të fillojmë punën. Ke nevojë për ndihmën time? Unë kam nevojë për ndihmën çik më vonë. Mund të më luash vetëm tavën me pak. Që do t'i vendosësh këto përbërësi që sapo them. Do të marr kërpudhat, kemi pastruar, kemi hequr bishtat. Bishtat nuk do t'i përdorim në këtë recetë, por shiko, harova diçka që shumë të rëndësishme, duhet t'i heqim njëherë këto. Bishtat në përduar që të ai diti se si pranga në njërë të duke ora në dorë, po. Êshtë e vërtet. Po të njëtë gjë bëjmë edhe në shtëpi tona, apo jo? Po, e kemi pastruar nga bishtat. Bishtat nuk i hedhim asë njëherë, a që më tepër kur ato janë të freskëta, mund t'i presim në kubik të vegjël, pak fare vaj ulliri dhe bëjmë një omlet të shkëlqyer, asë njëherë nuk i hedhim. Pra, marim kërpudhat, që mesatarisht për 4 persona që gatuajmë ne, na duhen 8 kërpudha, afërsisht gjysmë kile, jo afërsisht po gjysmë kile, 2 speca me ngjyra, 80 deri në 100 gram me lugë e mata unë, një lugë kuskus për nëse janë kërpudhat e mdhaja, po, një thelpi hudhër që do t'a shtyp, 2-3 lugë gjele me majdanos, dhe 400 gram kos që do t'hedhim gjethen e në gjiku, këtu të freskët, të prerë në shirita, krip dhe piper të zizi. Tani me këtu hudrën që unë e shtypa pak, vetëm e kaloj kështu tek kërpudha. Ato që kalëshon vetë? Po, vetëm të kalëshon një aromë të letë fare, që mos të bezdisi asnjë, edhe ata që e hanë, dhe ata që nuk e hanë hudrën. Këtu ujë më valojim, e heqim. Ajo që kam vënë re në fakt, është që kemi filluar të ndërgjegjësohemi goxha. Si popull, si shoqëri për shëndetin. Jemi orientuar drejt dietave shumë të shëndetshme, kështu që kemi filluar të konsumojmë edhe kërpudha. Dikur ndoshta edhe nuk i konsumojmë, se dhe nuk dinim t'i gatuani. Niki, ti e dashur je në kohë, unë jam kujtuar shumë vonë. E kam thënë këtë se... Ne ke thënë këtë disa herë. Është ndryshe. Asnjëherë nuk është vonë. Tani, vendosim kërpudhat. Në furë kërpudhat jo më tepër se 12 deri në 15 minuta do t'i vendosim. Tani, kështu siç janë, po i vendos tani. Do të hedh kuskusin. Kuskusit i hedh pak krip. E kisha një picetë, më mora më. Ja këtu e kemi. Po. I hedh shumë fare pak krip këtu. Piper të zi. E trazoj. Pra në të njëjtën mas me kuskusin, në të njëjtën mas do jetë edhe sasia e lëngshme, si thua mund të jetë. Ja, do ta konkretizojmë atë punë. I hedh një lugë vaj ulliri, pak.
se nuk kam shumë. Alti si shumë. Dhe tani, si që pati ju masën, ja dhe këtu masa. Ka valuar shumë ujë dhe një qikuj të nxeht. Pa. Të nxeht fare. Pa, sigurisht se duhet që të ajo të zbutet. Deri të kjo vija. Pa. Mja. Fiks është. E hedhim këtu. Dhe do të ambuloj me telefon. Për 5 dhe në 7 minuta. Ndërko, ne meremi me prerje ne. Pa, më kujtohet tani kuskusi, salatat që nga ke sjell me kuskus me perime, me ngjyra ngjyra. Shumë të shishme. E lëm më njanë. E lëm këtu më njanë. Këto hudrat i largojmë. Tani, këtu unë kam prerë pak. Do më dy speca janë mjaftushëm, për mos me thënë që janë shumë, por speci është i shëndetshëm, është i pasur me vitamina C. Antioksidues. Është antioksidues, është na bën mirë dhe për diellin dhe për dimrin, kështu që sigurisht është jemi në stin dhe kemi thënë duhet të konsumojmë, gjithmonë natyra na ndihmon që ne të kemi një shëndet të mirë, duke konsumuar gjithmonë perimet që janë në treg. E pra, speci në këtë kuq dhe i verdh janë nga më të shëndetshmit, le të themi përsa i takon në krahasim me specin jeshil, për shkak të atyre që sapo theti zonja Vjollca, dhe ku ka më mirë të i konsumojmë kështu siç janë. Ja. Aq më mirë akoma. Pra, në një farë mënyre po tregojmë dhe mënyrën se si e presim specin në kubik kaq të vegjël. E presim një herë në shkopinj. Ja. Them që ka shumë spec, por ishte pak i madh speci. Dhe do thoni jo, sa shkon kjo recetë? Sa shkon? Në llogaritjet se ato i kemi rakti, tek xhepi. Po sigurisht. A ka shtëpi që nuk bën llogari? Ma merr më nga që nuk ka. Ti ke vendosur, ta them unë për publikun, sepse zonja Vjollca ka vendosur që këtë sezon të ndihmoj deri në detaje anvisat tona. Deri në koston e recetave, në fund fare do t'japim edhe koston e secilës recetë. Sa na ka kushtuar ne, mund t'i përllogarisni dhe ju në bazë të anëtarëve të familjes, ne do t'a themi për sa gatuhet, për sa persona, edhe në pas sa na e banë xhepi. Dhe duhet një çiko për këtë. Pa tjetër. Për arsye se ne vërtet do bëjmë mbështirje, po nuk do shpenzojmë 1 kilo sheqer. Do shpenzojmë 2 lugë sheqer. Po. Do të pjestosh për ato 2 lugë sheqer, sasinë e sheqerit. Matematika, hy në punë. Për ti përllogaritur më mirë akoma. Ja. Mendoj që mjaftushëm është këtu, edhe speci, këto nuk i hedhim, i ruajmë, për në një recetë tjetër, duke i vendosur një qese telefon, këtu ku janë, në frigorifer, dhe deri nesër, pas nesër, mund të konsumohen. Ja, kjo pika këtu është e kërpudhës. Kaloj 5 minuta. Kaloj 5 minuta dhe shof që është bëmyrë, si të thuash, kuskusi, ka përthithur gjithë asin e lëngshme. Po, tani. Dhe mjafton të trazoj. As njëherë, në basin e heqin letrën e telefonit, nuk e trazojnë kuskusin me lugë. Sepse do të na duket sikur nuk ka formën e duhur, sikur t'ja prishim lezetin, bukurin dhe panjen. Duhet si topsa të vogla. Bravo, vetëm me majën e një piruni, ne fillojmë dhe e trazojmë kuskusin. Ja. Në ndimon dhe vaj, altis, që ne i hodhëm. E zbuta, e bjepa të... Tani këtu, kripën dhe piperin e kemi hedhur, do të hedhim specat. Do të hedhim edhe këtu, më duke që kam qikë më shumë të verë. Do të hedhim dhe majdanozin. Ja, një kemë ndimon, pa tjetër e të rëzoj pak majdanozin. Kryesisht, gjethet e majdanozit, e kemi larë, tharë, për të ruajtur gjethet e majdanozit, në basit të lahet dhe të tharë të shkundet mirë, ne mjafton që me një qese nga ato që mbuluam kuskusin, ti mbledhim hermetikisht, ti heqim ajrin, dhe vendosim në frigorifer aty ke sirtari, dhe ajo jeton për, do më thonë, është e freskët, për disa ditë me radhë. Për ato që e njohin kuskusin, deri këtu jemi dhe tek një recet më vete, zonja Vjollca, apo jo? Po. Mjafton, që mund t'jedhim pak djathë, është një salat me kuskus edhe me perime. Salat dhe që është mirë të përdoret, që është shumë i pasur me fibra, jo vetëm kaq, por kuskusi
është shumë i shëndetshëm, ndihmon shumë në tretje. Po. Dhe Na ngop, është vërtet, duke patur parasysh fibrat në përmbajtje, na ngop dhe qëndrojmë për një kohë të gjatë të ngopur. Ja. Edhe majdanozi. I largojmë. Këto bishtat e kërpudhave do t'i përdorësh? Jo, ato do t'i përdor, mund të përdorën tash për në një omlet, nuk do t'i hedh këtu. Sigurisht. Tani, shplaj pak duart. I largojmë këtë. Duhet ta provoj një çik për grip. Për masën që përgatitëm për të mbushur kërpudhat, të cilat i kemi vendosur në furrë. Tani është momenti që ne të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, por të falenduar të gjithë bashkëpunëtorët e Këndit të Gatimit dhe të Vila 24, i kthehemi shpejt. Dhe jemi gati për të nisur tashmë me mbushjen e kërpudhave. Do t'ja rikujtoj recetën të gjitha zonjave që po na ndjekin dhe që janë besnike të pandashme të Këndit tonë të Gatimit, për të gjithë përbërësit, me radhë, gramaturën, por më parë le të fillojmë me mbushjen, apo jo zonja Vjoza, sepse na duhet që edhe ta pjekim. Kuskusin me ngjyra. Të gjitha me radhë, nga pak. Dhe do t'a vendosim në furë për 10 deri në 12 minuta. Po. Është kohë mjaftueshme, thash. Më ndihni me kujdes që mund të gatuhet kjo recetë këto përbërës në dy mënyra, duke i kaluar kërpudhat të prera në feta, në kubik, si të dëshironi ju, dhe duke i kaluar në tigan bashkë me specat në fund fare. Majdanozin nuk e ka urdisim, e hedhim në fund, dhe i trazojmë mbasi kuskusi të jetë përgatitur, kështu siç e përgatitëm. Po ka edhe një mënyrë tjetër, që mund ta hedhim dhe kuskusin aty së bashku me specat. Që të ka urdisit bashkë me to? I hedhim ujin dhe me një herë i largojmë, i vendosim kapakun, dhe do të mjaftoj një kohë vetëm 5 minuta dhe gjithçka është të gati. Ja. Pastaj nëse flasim për një recetë më të shëndetshme, po qëndrojmë te kjo. Do qëndrojmë në tavë. Po. Do thoni ju, po këtë pjesën këtu, ç'a do bëjmë? Këtu do ta hajmë. Ashtu siç është hahet ajo. Po. Edhe kështu siç është, po e hedhim dhe në tavë. Ja. Edhe do bëhet pak si e granituar, për arsye se kërpudhat mund të nxjerrin dhe një çik lëng, dhe kjo e përthith komplet pjesën e lëngut të kërpudhave. Për sa i takon kosit pjesës shoqëruese, do të jetë në fund fare, besoj, jo? Ja, tani, do të këtë moment. Përdorim tani. Po, që ai të përfiti aromën e nenexhikut. Këtu e kemi larë, pastruar. E vendosim në fund për 10-12 minuta. 10-12 minuta. Gjethet e nenexhikut. Në fakt, ti ishin qikë më të vogla, do ishte akoma dhe më mirë. Do t'i presësh në të vogla, besoj. Jo të grira imët, në mënyrë gjatësore, në shirika. Që të jenë të dalueshme. Po, këta e lëmë qikë shumë për dekor. Dhe nuk e shoqërojmë me ndonjë salat tjetër, por e shoqërojmë, i mbledhim kështu. Sepse perimet janë përdorur, le temi speci, në recetë, kështu që shoqërimi është akoma dhe më i shëndetshëm. Nanexhiku, si çaj dhe i freskët, është një bimë që na bën, jo vetëm na jep aromat në përgatime, por dhe në mbëlsira, por na bën shumë mirë për reumatizmin. Tani? Dhe jo vetëm, ka shumë benefite në fakt, nëse ne dim t'i përdorim edhe i përdorim në mënyrë graduale, sistematike, në gatime të ndryshme, në çajra sekundre për mundi zonja Vjolca, ju shihni në ekran tani menun, listën e përbërzve të kërpudhave të mbushura me kuskus dhe speca. 500 gram kërpudha, 80 gram kuskus, 2 speca me ngjyrë, gjysëm tufe majdanos, nenexhik i freskët, 2 lugjele vaj ulliri, 400 gram kos, 1 thelpi hudhër, kryp, piper i zi. E gjithë lista është në ekran. Ja, nuk është tarator, thash, shumë pak vaj ulliri, pak fare. Mund t'a hedhim dhe, ja, shumë pak. Kaq, mund t'a hedhim dhe gjatë kohës që t'a servirim në një tasë më të vogël, sigurisht, në pjatën që do servire. Që do serviret. Tani... Përfundoj e para. Përfundoj receta e para. Tani,
do të më duhet të hidhem pak tek receta e dytë. Kë receta e dytë do të bëjmë një tort të ftohtë. Kostoja për ta bler të gatshme këtë tort mund të jetë gati edhe një herë gjysmë më tepër se sa ta gatuam në shtëpi. Do ta përgatisim në shtëpi. Nuk mund të përgatisim jo nuk mundet, mundet edhe ta përgatisim nëse do të kemi masa individuale nga ato që ne servirim orizin, por na duhet një kohë më gjatë dhe ne po bëjmë një tort të përbashkët. Dërse do shkojmë diku për ditëlindje ose do të na vinë në një ditë festive në shtëpi. Përbërësit për të realizuar këtë tort të ftohtë, i largojmë ato dhe i nxjerrim përsëri mbaruan punë. Na duhen 200 deri në 220 gram varet nga tepsia, për një tepsi me diametër 23 cm, 200 gram do të ishte mjaftueshëm. Për një tepsi 25 do të duhej çik më tepër 250 gram. Atëherë, biskota me kakao, që biskota të jenë krokante, jo biskota si ato kekat e vegjël që mund të jenë të mbushura ose të jenë të buta. 2 lugë nisejshte jo me marrë dukët. 300 ml ujë. Se i kam dhënë sipas radhës. Sipas radhës së përdorimit të tyre. 2 lugë sheqer. 6 lugë arë kokosi, 6-7 lugë, mbaret se sa dëshirë doni keni ju për ta shijuar arën e kokosit. Arë kokosi pluhur ose miell, më themi. Na duhet 10 gram fletë gelatine, që e ndihmon të ngri pjesën e... Na duhet 200 ml pana, që unë bashkë me tasin e kam vendosur në frigorifer, duhet jetë e ftohtë gjatë kohës që ne do ta punojmë. Na duhet 375 gram kos frutash me arë kokosi. Nëse nuk e gjeni në treg, atëherë mund të merë një salc kosi me sheqer dhe me plur kokosi. Dhe kjo është një alternativ për të ndimuar anvisat dhe sigurisht me salc kosi dhe me plurin. Që do të blejmë dhe ta kemi në tryez për të. Ju delë një kosto, akoma dhe më të lirë. Kemi 50-70 gram të qokolatë, mund të amerë një copë dhe ta grini shumë hollë me thikë, po mund të amendi të të gatshme dhe 100 gram gjalpë. Këto janë përbërësit. Përbërësit. Do të fillojmë fillimisht duke të razuar në një tigan të thellë, ujin, me nisështë, një ngacmimi bukur këj për ata që i preferojnë në mbëlsirat. Po, 2 lugë nisështë, lugët të jenë në këtë formë. Ja. Masat i kam zerë të mamë këtu, 2 lugë nisështë. E të razojmë një telë që nisështëja të shkri... Rahim vezë. Të shkri mire, po. Do të hedhim për sëri 2 lugë sheqerë. Pra masa nisështës me sheqerin është e njëjtë. Një, dy, dy lukë sheqerë. Ma e plukëm prapë? Po. E trazojmë sa sheqerit nga shkri. Dhe do të hedhim tre lukë arë kokosi të mbushur mirë. Pjesa tjetër na hy në punë për të dekoruar tortën në fund fare. Edhe kjo është pjesë e dekorit. Në fund fare, për të dekoruar. Pra do tjetë, me sa kuptuam tani, me dy ngjyra. Po. Duke e trazuar, do t'a vendosim në zjarë, deri sa të bëhet një salcë e trash. Sigurisht salcë, jo kremoze, për ersi se copëzat e arës kokosit nuk e lejojnë këtë, po që jo kokra. E vendosim dhe Niki do të më ndihmosh një qikë. Zjarë do t'jeti nga dalt, apo? Zjarë mesatar. Mesatar. Për 4-5 minuta, kjo pun përfundon. Në një tigan tjetër, do të hedhim 100 gram gjall dhe do të ashkrim të jo që të na digjet, por vetëm tep një pjesë lëngshme këtu. Sa po të ngrohet me një do të trashet? Do të marim biskotat. Do t'i hedhim në një qese të pastër. Dhe t'i shtypësh besoj të ajo qesja? Po, dhe do t'i shtypim me rolonin që ne bëjmë. Që bëjmë lakrorin. Lakrorin. S'keni ngroni lakror të bërë nga Niki.
ka ardhur koha që të na të të ftojë. Duket se ka ardhur koha të ftojë një ditë në studio. Me përparse, kuptohet. Me përparse, me gjithçka, madje të sillim edhe risi në lakror, ta modernizojmë pak. Atëherë, me një rolon të tillë, shumë e thjeshtë, i shtypim, i bëjmë thërime, gati si në miell. Në këtë do ja vetë do ta futim në furrë tani, në pjesën e parë. Kjo nuk do hy fare në furrë. Ah, kjo do të gatuhet. Atëherë ne mund ta vazhdojmë dhe pjesën e dytë. Po, po, sigurisht. Okej. Okay. Pra, gjatkohës që do të shkëputemi, sepse më flasin edhe më duhet të shkëputim të pjesë të parë të gatimit dhe të dytë të vilës 24, kemi vendosur gjalpin të shkrik, kemi vendosur një seshten së bashku me arën kokos edhe me sheqerin, do të kryohet këtu një salcë, si kundër e përmendi zonja Vjollca, dhe kur të rikthehemi, meqense ti më thej që nuk ka nevojë për të pjekur, ne realizojmë në pjesën e dytë. Po, kanë... Do të shiojmë. Nëjse, okay, ka, e temi tani, apo? Po, desha që kur biskota të bëhen të rime, po, ti trazoj me gjalpin dhe vetëm ti niveloj në tepsi, ta vendos në frigorifer në akull për 15 minuta. Që t'jen krokante deri në fund. Që t'jen krokante dhe t'jetë në pisur. Po, sa po ka shkruar gjalpi, këtë punë bëjmë ne. Po, gjatë shkëputjes, takojmë në pjesën e dytë, mos të largoni. Mirë se u rikthyet në program, në pjesën e dytë të këndit të gatimit në Vila 24, do t'i rikujtojmë edhe njerëz së bashku me zonjën Vjollca të gjitha anvisave se çfarë kemi sjell në ditën e sotme dhe çfarë momenti është për t'u përgatitur tani. Atëherë përfunduam kërputat e mbushura me kuskus dhe speca të shoqëruara me një kos, vetëm me nënë xhik të freskët. Kombinohen shumë mirë me njëra tjetrën dhe kemi prur atë çka është më e rëndësishme, një mbërësirë, një tortë të ftohtë, shumë e shijshme dhe theksoj që kostoja për ta blerë në treg këtë tortë është një herë gjysmë më shumë se ç'na ka. Është e përllogaritur me detaje, po, kjo që po them, jo jote. Po, është me 4 porcione, se tashmë është një tepsi që mund të ndahet në 8 porcione. Pra, në 8 pjesë do ta shohim se si do t'i kombinojmë. Tani, fillimisht kemi hedhur në këtë tigan të thellë 2 lugë nisështe, 300 ml ujë e kemi trazuar së bashku. Kemi shtuar 2 lugë sheqer dhe tretëm dhe sheqerin. Më pas, 3 lugë gjelle me arë kokosi plur ose miell kokosi. E vendosim në zjarë për 4 deri në 5 minuta deri sa ajo fillojnë lidhen për bërësit dhe na krijohet një salcë e trash duke lënë që të ftohet më njanë. Tani është gati për të vepruar me përbërësit e tjerë. Këtu kemi gjelatin 10 gram. 10 gram janë 6 fleta të tila të holla, jo shumë të trasha. Pra, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hedhim ujë të ftohet dhe lëmë për 5 minuta, derisa e shohim që këto zbuten dhe janë të thyshme, nuk rrinë më ashtu si qishin. Më pas, do t'i kalojmë të buta, do t'i shtrydhim dhe vetëm me 2 lugë kafe ose 1 lugë gjelle do t'i vendosim në zjarë në një xheze derisa ato të shkrihen të bënë në një trajt të lëngshme. Okay. Përse vlen kjo gjelatina që ne do të përgatisim? Po, e kam vërë që e ke përdorur. Nëse ne do t'i vendosim në frigorifer salcën e kosit dhe kremin pana të ëmbëlsirës, të trazuara së bashku, edhe pse kjo salca është pak e plot, doftohen, po kur ta presim, nuk do të kemi rezultat. Është pikërisht kjo gjelatina që të gjithë të përbërësit i lidh dhe i ngurtëson dhe na lejon që ta presim me thik, do ta shohim në hap mas hapi se si do të veprojmë. Tani, këtu kemi arë kokosi dhe çokoladë që janë për dekor. Arë në kokosi do t'i hedhim dhe 2 lugë ujë që të mos ta rëshqasi. Po. Mos jetë si pluhur. Këtu kemi kosin me kokos, kos frutash me kokos, ndërsa këtu kemi 200 ml pana të cilën do të rrahim, nuk do të ngurtësojmë fare që tjetë shumë e fort, por mesatarisht. Këtu fillon dhe kanë, hedhim dhe në qikuj, që të nga dali kohë, e rrahim dhe për 5 minuta do të shikoni që këtu do të bëhet krem pasticeri. Ne mund të ndjerim kërpudat ndërko. Po po, unë e kam fikur kërpudat, ma dhe kam hapur një qik. Ne mund të ledhim një sy se qëfar
trajte kanë marë. Janë bërë fiksa ashtu si shteti zonja Vjolca, si të granituara. Po. Bashk me... Janë pesa e sipërme, pak si krokante. Po, janë krokante, kuskusi se bashku me specat e fuq edhe të verë. Ja, në këtë trajt do tjetë në fund fare, teksa do të serviret me kosin me nenexhik. Është detaj shumë i rëndësishëm dhe jep kret shije ndryshe nenexhiku kosit, aq më tepër që është bërë dhe në këtë kombinim me kuskusin. Pra, si që shikoni, ja, kështu. Mund të rrihet dhe më tepër dhe mund të ngurtësohet akoma dhe më shumë. Tani trazojmë kosin e frutave së bashku me panën e rrahur. I trazojmë me lugë, me kujdes. Ja. S'kemi punë më me mikserin. Dora rëndohet, për arsye se kosi ja, bashkohen mirë. Vetëm për panën mikserin, se ndoshta kam përshtypjen që po ta bësh tani me mikser, bëhet si e hollë, si e lëngshme. Jo, nuk bëhet e hollë, po kam frikë se më bëhet akoma dhe më e trash. Ah, sepse vazhdon okay. Pana që të rrihet. Mendova se kosi nga që do ishte si më i lëngshëm. Jo, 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 jo. Ja. Uran të dyja. Dhe, shiko, kjo me lugë e përthithi dhe është e trash. Pastaj vazhdon përsëri. Edhe më tepër. Po. Tani do të hedhim këtë masën e trash. Nuk na duhet më kjo. Pra këtu kemi një seshte, sheqerin dhe arën e kokosit me 300 ml ujë. Përsëri i përzijmë me lugë dhe kemi bërë dhe një hap. Ky pra ishte hapi parë, pjesa e një seshtes. Hapi dytë ishte thërmimi i biskotave, dhe trazimi i tyre me 100 gram gjallë të shkrirë. I përzjen me lugë, derisa biskotat e përthithin komplet pjesën e gjallëpit. Është shumë e thjeshtë dhe me njëherë i hedhim në një tepsi. I kemi në, manash, po, i kemi në frigorifer. I kemi vendosur nëse ju keni kohë shumë. Mund ta lini 30 minuta në freskë për ta mbaruar sa më shpejt ose një çerekore në akull. Dhe biskota është bërë krokante, pra gjallëpi ka ngrirë dhe nuk na lëvizin më siç në fillim. Duket, është një shtres kompakte, e ngurtë. Shifa sa e ngurtë është, edhe po pak gjallëpi që e bën këtë veprim, besoj, dhe edhe në kontakt me temperaturën e ftohtë, biskotat ti janë krokante na the në fillim. Po, jo, si të shtypura mirë. Ato kekët ose që mund të ketë tepruar në një çik nga një kek. E trazojmë dhe pak këtu, unë merrem me këtë pjesën këtu. Ja. Me gelatinën. Gelatina. Bë vërtet e trash. Sikur. Kjo pjesa e kokosit edhe. Një shtresë e kemi shtruar në jo, në nuk da hedhim, do hedhim dhe gelatinën. Do hedhim gelatinën më pas. Po. Tani e shtrydhim gelatinën. E shtrydhim mirë me duar. E hedhim këtu. Dhe një lugë dhe pak. Ja. Dhe vendosim në zjarr. Deri sa të shkrihet dhe të kalojë në një gjendje të lëngshme. Ja. Përfundoj. Po. Të lëngshme, por si kremoze pak. E trash, duket, po, normal. Po largoj ujin atër, me që nëse u shkrim. Tani këtë mas, unë edhe do të akulloje një qik. Me një si. Të fare e kulluar. Po. Pjesa e lëngshme e gelatinës. Këtu. Nëse do t'a lëm që të ftohet, gelatina nuk e punojmë do të, se me njëherë ngurtësohet. Tani, si që shikoni, këtu bëhet diçka po më e lëngshme dhe shkëlqen, mund të bëjmë dhe frutat. Ja, tani u bë pjesa më e lëngshme dhe me njëherë do t'a shtrojmë, t'a nivelojmë dhe t'a vendosim në frigorifer për sa? Për 3 orë në freskë.
nuk e vendosim më në akull. Mund ta vendosni një orë në akull, po mirë është që të ri vetëm në fresk për 3 orë. Kam visa të bëjmë në mëngjes dhe e kam gati. E vendosim dhe më pas në frigorifer, besoj. Ta vendosim në frigorifer për sa orë? Po, e niveluam. Dhe tani e vendosim në frigorifer për 3 orë. Për 3 orë. Sigurisht që ne nuk mund të presim 3 orë për ta servirë. Absolutisht. E ke marrë masat. Kam marrë masat, kam përgatitur një tort tjetër, po me diametër çik më të madh se kjo, se si kisha të dyja tavat njësoj. Po jo, s'ka të jemi dhe të më shumë. Masat, po. Atëherë vendosim dhe lëmë pas 3 orësh do merim me dekorimin e tortës. Do të dekorojmë me çokoladë të gëllirë dhe me arë kokosi. Te kara kokosi që është pluhur, rezikojmë që një lëvizje e vogël të na iki pluri, të na lëvizi, do të hedhim pak ujë. Tani është supozohet se kjo është pas 3 orësh, a zonja Vyllca? Po. E kemi nxjerr pas 3 orësh dhe duket që është ngrirë, është ngurtësuar. Dhe vendosim në mes për ta, ja. Asnjë problem nuk ka nëse e lëm 3 orë dhe ngurtësohet mirë. Isha ti thema visave që shkusht duhet të jenë tavat kështu unaz. Në këtë formë, unaz që hiqen dhe vijen. Kanë dhe pjesën e bazamentit në fund. Për të mbajtur këtë tarta, torta të ftohta, torta të tjera edhe ëmbëlsira. Atëherë do tentojmë që ta vendosim. Mirë është që ta heqim dhe nga letra. Ke nisur me këto guximet e tua, sepse duhet në fakt për ta dekoruar tani. Është pas 3 orësh që ndrimi në frigorifer torta dhe bëjmë një përmbledhje themun të gjithë përbërëse, në fund do ta keni dhe koston se sa na ka kushtuar ne kjo tortë me përbërësi dhe me gramaturën që kemi në ekran. Pra torta e ftohtë që është realizuar me kokos dhe me çokoladë, ka këto përbërës: 2 lugë gjelleni seshte, 300 ml ujë, 2 lugë gjelle sheqer, 7 lugë gjelle miell kokosi, 250 g biskota me kakao, 120 g gjalp, 100 g 10 g falni flet gelatine, 10 g që ishin pak a shumë 6-7 flet të tilla, 200 ml pana, 400 g kos frutash, mundësisht me kokos dhe 50 g çokolat. Lista e përbërësve. Dhe është, po kjo çfarë po bën? Letër që të ndihmoj që të dekoroj sa më një mënyrë më praktike kjo tani për ta dekoruar, letër guzhine. Tani unë do mbaroj dekorimin dhe pastaj me letrën mund ta tregoj dhe si shembull, nuk ka ndonjë filozofi, është më së thjesht. Presim ashtu siç prem letrën për ta vendosur në fund të tabës, është kush që duhet të jetë kjo letër në fund. E presim e palosim në tre kanqë. Ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 porcione. Dhe një po, një jo, do të presim tre kanqin. Të tjerat i lëmë në vënd. Do të marim qikuj tani. Sepse tani plurin e kokos nuk ta lëmë ashtu në gjendje pluri, po me pak ujë. 2 lugë në afton. Të duhet edhe një lugë për ta mbushur. Edhe një qik. S'kemi servirur ende kërpudhat, i kemi mbushur me kuskus edhe me speca, është receta që e përgatitëm në pjesën e parë, i kemi këtu afër dhe me të përfunduar me dekorimin që është dhe pjesa më e bukur ka përshtytje, dhe të servirim të dyja. Jo shumë, ja, deri këtu në ce, e hedhim dhe këtu. Mesatarisht një lugë merë, për se cilën nga këto tre kënqa. Edhe për ta prerë, besoj do të ketë dhe një detaj interesant. Po, sa përshije një garantoj, që mjafton të guxoni ta bëni një herë, është shumë e thjeshtë. Unë provova pak vetëm këtë salsën, kremin. Po, jo shumë e ëmbël që të na velisi. Nuk të velit fare. Kishte vinte pak në të athët, po pak fare, po që një lezet i jepte ajo pjesa. Po, nga kosi i frutave. Dhe mjafton vetëm sheqeri që ka vetë kosi,
dhe ne kemi përdorur vetëm 2 lukë sheqer. Po në të gjithë përgatitje. Po, vetëm nëse nuk do të gjeni salcë kosi ose kos me... Me kokos. Me kokos. Loj fjallës. Mund ta përgatisni me salcë kosi. Ja, kjo është e gjitha pjesa parë. Pjesa e parë e dekorimit me kokos, me plurin e kokosit, por me pak ujë. Jo vetëm plur, që të rikru si e ngurt. Tani me çokoladë. Çokoladë kështu të gatshme ose mund ta grini të hollë? Mund ta grini në një rende. E largojmë këtë. Letratën. Këtu pak. Tani pjesën tjetër me çokoladë. Kam një tre këndshat e tjerë të më duhet pak kështu këtu që mos përzihen. Po. Kjo nuk kam besoj nevojë më për t'u vendosur në frigorifer? Jo. Ja, është gati për ta serviruar. Për t'u shijuar. Po. Pastrojmë pak pjesën e kokosit, sepse bëhemi gati për t'i patur të dyja të servirura, të dyja recetat e ditës. Shpesher i kemi lexuar dhe i kemi patur mundësi t'i shohim në ekran me listën e përbërësve dhe jo më kot vendosen me gramaturën e përgatitjes këtu në këndin ton të gatimit për t'i ardhur në ndim anvisave për të bërë një prologaritje. Pra, në 8 porcione, që do të thot, është një tort për 8 veta. Po, po, të ngope. Niki nuk shumë e bukur dhe i tani. Niki nuk i ha ambël sirat dhe... është një gjë e shkuar kjo, se një vjodhë. Dikur nuk i ha ambël sirat, por që sa kam filluar të jem frukrateje... Pa ndaj dhe një bëjnë pak sheqer. Po kushdo në fakt, edhe ata që i han të mirësisht shumë ambël sirat, kam filluar dhe ata të ndërgjegjësojnë, që të përdorim edhe ti ke thënë vezë një vjodhë, pak sheqer, mundësi sheqerin kafë, ose 2 lukë sheqer në i recet. Prandaj ja thekson audiencës edhe shikuesve në mënyrë që ne pse jo të kujdesemi sa më shumë për shëndetin ton. Është gjëja më e pak që mund të bëjmë në mënyrë që të kemi një stil të shëndetshëm jetese. Tani do ta servirim. Shumë e bukur. Shumë e bukur e dekorimi dhe imagjinoni se çfarë shije ka kokos i gjallë në shije dhe çokoladë. Ja, e vendosim këtu. Zhara e kokosit influencon shumë pozitivisht në shëndetin tonë. Është e vërtet. Po ku përdoret kokosi, qoftë edhe në kozmetik, qoftë edhe në trajtimet e flokëve, të fytyrës, tani, kudo. Tani do ta servirim. Do ta servirim, do ta presim. Dhe do ta servirim bashkë me me recetën e kërpuzave, edhe në fund fare, që do jetë dhe pjesë shumë interesante për të ditur dhe për të bërë një rezume, kostoja e secilës, sepse ne mund të gatuaj, mund të sjellim, ama kur flasim për kosto që deri tani kemi thënë gojarisht që kushtojnë pak, janë të leverdishme, do ta sjellim të konkretizuar me çmimin për katës, apo jo zonja Vjollca? Ja, dhe mënyra e servimit. Sigurisht që ne me koston që themi në fund nuk është se do t'i shesim, se duket kur të shohim koston, kostoja totale. Jo, nuk e kemi një rasë ide. Kështu që është thjesht për ta ditur anvisat. Pa. Ja. Okay. Mendoj që është një shumë e bukur edhe prerja dhe mënyra se si e ke prerë gjysëm me kokos, gjysëm me. Ja ku e kemi grafikisht për të vendosur në tavolinë. Puna jote ka përfunduar këtu, po vazhdon edhe në ekran për të kuptuar, le të themi, të gjithë harximet, lekët që do të harxojmë për të realizuar këtë tort të ftoht me kokos dhe çokoladë në mënyrë grafike, po ju sjellim me gramaturën që kemi përdorur se sa kushton kjo tort për 8 persona. Përbërësit që shihni në ekran, pra 300 ml ujë, 2
lugjele sheqer, 7 lugjele miell kokosi, 250 gram biskota me kakao, 120 gram gjalp, 10 gram fet gelatine, 200 ml panna, 400 gram kosfrutash me arë kokosi dhe 50 gram çokoladë e grirë kushtojnë vetëm 800 lek të rinj. Pra, 8000 lek të reja për 8 persona. Ja vlen apo jo? Nëse o ta blinit këtë tort, do të kushtonte një herë më shumë, le të themi lek në total. Duket shumë e bukur, kështu edhe më afër e servirur. Servirim tashmë edhe kërpudhat e mbushura me kuskus dhe me perime, të shoqëruara me kosmen energjik. Për t'i thënë le të themi stop kësaj hapësire gatimi dhe për t'i shijuar ne deri në fund. Ai në energjiku bërë nuk e di. Ati kosit jep ata aromën e këndshme. Kjo është grafika, kjo që po shikni është grafika ose kostoja totale e kërpudhave të mbushura me kuskus dhe me speca. Për bërësit po ja rikujtoj, 500 gram kërpudha kemi përdorur, 80 gram kuskus, 2 speca me ngjyra, gjysmë tufe majdanos, në energjik i freskët, 2 lugjele vajulliri, një thelpi hudhër, 400 gram kos, krip, piper i zi. Në total, ky gatim për 4 persona kushton 550 lek të rinj. Me 5500 lek mund të konsumoni një vakt. Edhe të shëndetshëm, edhe të shpejt, edhe të thjesht dhe të lumshin duar, zonja Vjollca. E di që e bërë për ujë, sepse mesazhi që përcjellim në fund të çdo gatimi është vetëm për një stil të shëndetshëm, por edhe të hidratohemi, edhe të konsumojmë sa më shumë ujë. Po, ke bulza djerë se je lodhur. S'ka problem, po nuk djersite, nuk ka punë, por anvisat presin Provën. E di shumë mirë që do ta provoj unë, do ta jap unë atë versionin përfundimtar. Aq të bukur ai bën sa mua më vjen ndonjëherë dhe keq ti. Ti pres. Si kjo torta që ke bërë sot, unë mund ta ha të 8 personave, sepse nuk ka shumë sheqer, nuk të velit. Ka një shije neutrale, sigurisht më zotëron edhe kokosi, edhe çokolata, po a them të përshkruar se çfarë ndjej unë kur konsumoj tortën, ja vlen ta gatuani, aq më tepër që kushton shumë pak. 8000 lek të vjetër apo 800 lek të rinj për 8 persona. 100 lek personi. 100 lek personi. Edhe të ham edhe shëndetshëm. Faleminderit që na keni ndjekur, unë të falenderoj nga zemra zonja Vjollca në emër të anvisave dhe zonjave të shtëpisë. Do të provojmë pastaj dhe kërpudhat, do të takohemi së bashku në pjesën e tretë. Mbash takohemi nesër në orën 9. Patjetër. Me dy receta të reja, të cilat ju vazhdoni të lexoni në balkanu.com, janë kolegët tanë të cilët hedhin çdo ditë recetat e zonjës Vjollca të detajuara me shpjegimin përkatës në portalin lider të informacionit në Shqipëri në balkanu.com. I keni të gjitha, duke filluar edhe nga sot dy receta do t'i gjeni aty për t'i mësuar përmendësh. Ku ka shëndete dhe stil të mirë jetese, sigurisht që ka edhe më shumë gëzim edhe lumturi. Do të takohemi pas pak, kemi përzgjedhur të flasim sot për fillimin e shkollave. Në të gjitha dimensionet e kemi kapur këtë temë, ndaj qëndroni për të mësuar më shumë këshilla. Mirupafshim.